të dashur miq. Kjo këngë është shumë e shtrenjtë për mua dhe ka lënë gjurmët më të thella në shpirtin tim. Këto vargje ishin ilaçi i vuajtjeve të nënës time në ditët e fundit të jetës së saj. Dhe sot për mua ja lidhja shpirtërore me të ndërmjet dy botëve. Edhe këtë ndjesi doja ta ndaja me ju. Child.